O Fiksi, keni kaq vjet emision, s'keni fol njëherë për tiransit. O emisioni apo në gjish? Na çmenët! Ec, si dhe buldozerin, ta qemi, ta qemi, shpejt, këtu pres, e, si e, e. Zdryp me zdryp, zdryp me që aty se stonon ngjyra bardhë e blu me formën e kaptinës, më shi si e ke më jam. Shif me shif, amon më shi si ka veshët më si parapeta zuku më, që është ky më jam? A të thash ta prishësh vetë para jave, ë? Qa të preshëm para jave vetë, më zdryp ka veronda, se veronda është me touch, e dallo direkte, po si dhash urdhër unë, e dallo direkte që ja bën e shemet. Ka për të shem, unë dula borxhit. Pa ti e kishe kaptinë e bardhë më kur të bo kështu? I futa i dush. Ke përdor dushin teme? E, Ua, e, që më kështu më jau. Më knaqi ajo shampu mera mimoze. E, O zguq, o zdrëms, nuk o shampo mimo, o shampo qeni të tokshin qentë. O qa të thomi mo unë ty? Pushoj qik aty, a pushoj herë, se të dëgjova shumë. E, ku ke pati shpi me dy porta, a? Qa mërë kjo shpi me dy porta, mo? E, ja, dy Sa porta. vjet kem Tiron ti mërdaj? E, kam 6 orë në Tiranë. Ue! Ue! Ua qarë Tiron si më shive 6 orë dhe në Tiron si më i freskët në Tiron, or no? O, po ka shpit me dy porta, o ka fitu lufta më shekuj, më oj, ka shpit me dy porta Tironës dhe më. Me myll mua atë port, i pi me dalë ka quni gjajës. E qa të keqe ka këtu? Nuk fol! Ko 25 vjetë që s'fol me atë! Gjitha doni me i dit ju! Ama si që si je më si rrull që ly shpinë më jau, që më ky më jau? Ku ju gjeti pësëja juve më jau, me nej supermarket për kusure? Ama si që mos më ngri zërin mu. E, u bëre ti, edhe Tiranës, edhe do tokë ti. Ue! Ue, kjo kulmi më! Ua të më thush mu gëzon tokë në Tirone, po qyre shef këtu t'jo temja më, si të më thush mu gëzon tokë? O shisoj si mi thonë Sali Berishëm se e me pëdan, me pëdan është, që të bojën? Shkalla do qemet. E, O, ja, shiko, do ta o që qemet. me thonë ty, o që të boj... Amadano! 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 Erdhëm neve. Erdhëm ne! Erdhëm ne. A? Erdhëm ne! O plasi, shpirti këtu ti më thu erdhëm ne! Qa ke që për tete, Amadano? Mos më fol ti qerro kështu për zotin se të njula si goqë shteqa aty. Kaq po të thomi? Mu po më shemi në shtëpinë këtu ti më po par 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 to. Ue! Do qine! Ti je me pjambu! Të të vila, unë jam! Ue! Iftimike! Ti je me pjambu! Unë jam bre unë. Piti qik, sa ti shem shkallën këti dhe erdha. E! Na, na! Na! Mos e shem shkallën se e shpia ku jeton ne ajo pjamo! Aty ja. Po, pse s'më them përpara me kushërike? O dhe gjinë me! A të bëmsha! O misi patosit me! E! Ue, ç'boj, ç'u s'po muj vesh. A mi Zogjina! Am 20 vjeç! Vi nga qyteti bukur Patosit! Ëndra ime, po të arti televizion, faleminderit, du shumë! E këna mur vesh këtë. Du shumë! Urna. Apo qik një? Ue, po na spostoj në Tiranë dhe A, me më gjire. urna hec. Am të ndafili! Am 150 cm! Si shpit! Vi nga qyteti me kush me patosi! Se u si shpit! Ana ime bën drejtori prishqive ke i nuku! E! Kështu je! O, gjithë si fisi soj fol kanë këto e, to sikur kanë hongër në i tako druni më jao. Qok shumë. O të ndafil kë. E. Po kjo është shtëpia që na strovi ne një vit të tërë, bre çfarë thua ti tashi? E me kush i ke, në strovi, ke të drejti, po me leka ma! Po, më mirë tashi. Nise, të ta filo! E. Sa radhe, e, o ta ndihmojmë Amadani, mos Do ja ta prishim ndihmojmë. shkallën, mira? Rrofshe qera, rrofsh, faleminderit, A, rrofsh. po, O, me prit, ram prit. dorë këtyne. O, po, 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 po. Prit, Amadano, se kemi kushte ne, Po, je. s'pranoj që kollaj. Ha? E para, beto se do na drejtosh si. dua unë. Ku gjeta gocën ty n'baçe, ecë ta shane për na tregoti. A me fëlni, unë. Priti çik, priti çik, ashtu, ha? A me shuqer. Rregull! Prishja të ndavile! Kadal, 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 kadal. O ti buqete, çfarë e kishe emrin ti? Çfarë e kishe emrin? Trëndafil. Trëndafile? E, me mur vesh trëndafili që ekziston ti nuk qel mo. Unë... Qo ky më reo pu. Piti çike, piti Ku çik t'ka ti. bo familja me në i shkurre ty e se s'ka mundësi trëndafil. Piti çik ti. Ha. Mos i foj, kush e kësaj suse? Skalla. Ue, po në bëj presion me qere bohet kështu më reo. Xhaxhi Ramadan, Ame. po pranoj kushtet, bre dëgjoj më mua, ti pranoj, pranoj. Betohu të si se nuk do na kërkos llogari sa e të hymë të dalim. Betohu! E më... Tjetër ka. Jo bre ka, betoj që do na i lesh interneti 24 orë. E, betohu se do na lesh lavatriçen, Edhe rrobat i ndejmë sa herë të duam. Ama që të bëj? Ne tironsit nuk dun! E. Nuk dun tironsit! Nuk... Piti çik, piti çik, piti çik. Nuk e pranon ti? Deri më tre. I... Dy... Dy e cerek... Ome! 2 e 20... Ka dal, ka dal, jer, ka dal, mos na u shtrëngo, ë, se, Kur i të tashi. se nuk i dihet, nuk i dihet organizmit, se E ndeza buldozeri. po me të bë presion dy ka patosi, një ka korça, pranoj! E! Abadan, o e të si? Amadana... Ka në i gjë qitër, keni? E, jo. Jo, nuk kemi. Kush ma garanton që nuk e shem shkallën? Trëndafili këtu. Çka Ramadani nuk do prishet. Halal. E, firmose i qik. E, piti qike. Hare. Ne nga patozi kemi rregull për shembull. Po e qitë e shpejt, ha? Kur marrojmë punë, du mi drek. Po e, qërë do, Na bëjnë i pul nga ato që ma ke obori. ku kom pulon? Ja, ato atje. O, më mirë shem shpisa, ato janë pulluma! T'ja plluma ty unë! Budall! Një gjomu! E, Ki ke merë në limon aty se ka shku 4.000 lek kila më shumë se i kila. Shash merë limon Tiranë se aty, se ndro bova ki të ndryshon e forma kaptinës. Tash e kush i limon. ka? E, A, të kësë, faleminderit, faleminderit shumë. Hajde me kush i ka tash ikim brenda. Po po shka. Futemi brenda. Se kush tha me u futu men? U betove! Ti u betove. U betova, unë? Aje, e. Më falë, unë u betova për internetin, për lavatriçe, për ju nuk më thatë betohu që do na murësh kë shtëpia. Ti i ke parë, ti. E ne ju pyta, ju dula borxhit, të keni në gjë tjetër? Jo, thot, qire thuhet në këto raste? E, Dhe herë ka barku javës.